Kreu i emergjencave civile Haki Çako ka folur se përgjatë muajit korrik kanë evidentuar në të gjithë vendin ton 168 vatra zjarri, ku shumica prej tyre janë të qëllimshme. Në një deklaratë për mediat, ai ka bërë me dije se janë ndjekur 598 hektar sipërfaqe sipas të flakëve, teksa ju ka dhënë një mesazh të fortë të gjitha bashkive që nuk janë treguar bashkëpunuese në këtë situatë. Shkaqet të rënjes së zjarreve natyrisht janë temperaturat e larta, por nuk ka munguar neglizhenca, pakujdesia e banorëve të zonës dhe më shumë raste ka qenë zjarrvënie qëllimshme për të cilën policia e shtetit po heton dhe gjej rastin të inkurajoj për intensifikimin e punës për gjetjen dhe kapjen e autorëve të vënies së zjarreve. Në muajin janar deri në korrik janë evidentuar 329 vatra zjarri, ku vetëm për muajin korrik janë evidentuar 168 vatra zjarri. Si pas raportimeve të bëra nga bashkitë dhe prefekturat, në Agjensinë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, bashkitë më të prekura janë Shkodra, Fieri, Vlora, Durrësi, Gjirokastra, Lezhë, Dibra, Korça, Berati, Kuksi, Tirana dhe Elbasani. Në total, në gjithë vendin janë ndjekur 598 hektarë sipërfaqe, duke përfshirë 2419 rrënjë ullishte dhe 217 rënjë pemtari. Gjatë gjithë kësaj periudhe, Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile ka qenë dhe do të vijojë të jetë në gatishmëri të plotë për të dhënë asistencën e saj si autoriteti qendror, koordinues, kontrollues dhe mbikëqyrës në fushën e mbrojtjes civile dhe të zvogëlimit të riskut nga fatkeqësitë. Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile gjatë gjithë kësaj periudhe, përveç koordinimit dhe menaxhimit të situatës së krijuar në mënyrë të pandërprerë, ka kryer dhe rolin e kontrollusit dhe të monitorusit dhe të gjithë strukturave të angazhuara në përballimin e kësaj situate bazuar në ligjin për mbrojtjen civile. Ndërkohë që disa bashki janë angazhuar maksimalisht në përballimin e zjarreve, si me mjete ashtu dhe me njerëz, disa prej tyre ende sot nuk po përdorin tërësisht asetet e deklaruara për çështjet e mbrojtjes civile. Duhet jetë qartë në të gjithë se mbrojtja civile nuk është të thjesht një kompetencë e shtuar për to, por një detyrim për një përgjegjësi primare e tyre për të cilat do të jenë të përgatitur me mjete, njerëz, strategji vendore, plane, veprimi dhe buxhet përkatës. Në çdo rast fatkeqësie, janë vënë bashkitë ato të cilat mbajnë rolin dhe peshën kryesore për të garantuar mbrojtjen e jetës së njerëzve, të gjithë së gjallë të pronës, trashëgimisë kulturore dhe mjedisit, ndërkohë që angazhimi i strukturave qendrore operacionale siç janë forcat e armatosura apo policia e shtetit, angazhimi strukturave qendrore operacionale të tjera në vijim sipas ligjit vjen vetëm pas ezaurimit të resurseve në nivel vendor dhe rajonal.